Ja ku jemi sërish të bashku, drejt për drejt këtu në Dita Jonë. Tani për të lidhur zonjën zotrin me tre zotrin, Bardet Gjonaj nga Shkolla Profesionale Kolin Gjoka në Lezhë, gjithashtu Fation Dragoshi nga projekti Aftësi për Punë ndodhet në kryeqytet, dhe Altin Prenga, e cili ndodhet në makinën e tij, nuk jam i sigurt të eksakt se ku, por Altin Prenga nga Mrizi Zanave. Mirëmëngjesit të treve. Mirëmëngjesit të treve. Faleminderit që jeni. Që jeni me ne. Atëre, për ta nisur bisedën me zotin Bard, që është edhe nga shkolla pra profesionale, shëmbull në cilës po e sjellim sot edhe në program. Atëre, zoti Bard, si ka qenë deri më tani? Si ka funksionuar deri më tani praktika tue, duke qenë se marrim shka sidomos për bashkëpunimet me biznesin vendas, duke qenë se kemi dhe Altinin këtu. Si ka ecur deri më tani? Po, faleminderit. Mirëmëngjes të gjithëve. Ne kemi hyrë në vitin e 5 që bashkëpunoj me projektin Zviceran Aftësi për Punë, të cilin e drejton zoti Fation, dhe që prej atëherë dhe deri më sot kemi të ikaluar bizneset e rajonit, bizneset me cilësore dhe me të vaja, me të cilat bashkëpunojmë për zhvillimin e praktikës profesionale të nxënësve të gjitha drejtimeve të shkollës. Afroni pak më afër kompjuterit, ju lutem zoti Bardhi, në mënyrë që të dëgjojmë pak më mirë. Po. Po. E filluam me drejtimin hoteleri turizëm dhe tashmë 100% e nxënësve zhvillojnë praktikën profesionale në këto biznese të rajonit. Pastaj kaluam në të gjitha drejtimet e tjera dhe çete 5 drejtimet që shkolla ofron zhvillojnë praktikë profesionale në bizneset e rajonit, por disa prej tyre edhe në institucione, si që është për shembull drejtimi ekonomik apo drejtimi shërbime sociale dhe shëndetësore. Dhe bashkëpunimi ka qenë mrekullueshëm me gjitha këto biznese, si fillim në nënshkruam memorandumet e bashkëpunimit, pastaj kontratat e secilit nxënës me biznesin, duke firmosur prindi, biznesi dhe shkolla, dhe gjithë nxënësit i kemi të rregulluar, sistemuar në gjitha bizneset e zonës. Zoti Bardhi, sa nxënës ka shkolla Kolin Gjoka në Lezhë? Aktualisht shkolla ka 530 nxënës. Shumë mirë. Dhe numri i tyre në raport me numrin e atyre që përfundojnë klasën e 9 ka ardhur gjithnjë në rritje, ndërsa në vetë shkollën ka rënë paksa për arsye se numri i atyre që përfundojnë klasën e 9 ka psuar një rënje të ndjeshme. Ne dyfishuam numrin e tyre të regjistruar, por tashmë nuk e ruajmë dot atë ritëm. Gjithsesi, numri është gjithnjë përsëri në krahasim me ato që përfundojnë klasën e 9 në rritje. Po, edhe pamjet, disa pamjet shkollës tuaj që tregon se projekti aty ka funksionuar më së miri dhe me të vërtetë duket mirë. Po doja të flisim pak edhe me Altin, kur vjen tek Mrizi Zanave, një gjë që mua më ka bërë përshtypje është edhe fakti që shumë të rinj punojnë atje, dhe duke disa për tyre janë edhe mosha 17, 18, 19 vjeçar, ndoshta. Na trego pak si ka funksionuar bashkëpunimi juaj si restorant me shkollën Kolin Gjoka në Lezhë. Përshëndetje gjithëve, tani me thënë drejtën jam shumë i lumtur që keni prej këtë temë. Ne para se të isha në kontakt me një shkollë profesionale siç është Kolin Gjoka, ne kemi pasur gjithmonë shtaf të mrekullueshëm që punonte tek ne, por pjesa më e madhe e tyre mendin e kishin ose po duke mbaruar të lartën për të filluar punë diku në drejtor pastaj ose me hyrje në institucione shtetërore, se kjo është ëndra e disave, ose ishin për të pëtë emigru, dhe me thonë punonin aty për mendin diku tjetër, kurse hera parë që unë kam pa tri që kanë vendosë me bo profesionin që bojnë në guzhin, në sal, apo tek bagjë, apo diku tjetër, kanë qenë të rritë e shkollës profesionale. Kjo është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Domethënë persona që vendosin dhe kanë ndërën tyre të bëhen kuzhinier, jo të hyjnë punë për momentin me bëhen kuzhinier, ndërkohë që unë po mendoj të mbaroj të lartën pastaj të me shpresën që do hyj punë dikun. Pra shikoj si profesionin e ardhshëm të tyre, pra edhe investojnë tek kjo gjë. Kjo gjë, brad park, kjo ka qenë fenomeni më fantastik që kam pa unë në Shqipëri, sepse jashtë shtetit të gjëna funksionojnë në Shqipëri. Edhe ajo që më ka çuditë është standardi i shkollës, edhe falë edhe shërbimi shqiptare, në fakt, pak edhe falë shumë projekti zviceran që e ka bërë shumë inovator dhe i ka bërë shumë të përfshirë, domethënë të rritë që hyjnë brenda kësaj. Ne përveç se un jam shumë i lumtur që jam edhe kryetar bordi i shkollës në vetvete kësaj të Kolin Gjokës. Ne përveç pjesës së sektorit të gastronomisë, buzhinës dhe mikpritjes që është hoteleri turizmi,
bashkë kemi arritur me bëhe edhe një degë që është për teknologu dushimor me arsim të domethënë profesional. Që do të thotë, unë nuk mund ta kem për bagjon një zotëri që ka mbaruar të lartën, tjetë konsulent për ditë, ajo është konsulent për shumë 3 herë në vitë. Kurse një person që punon djathin për ditë, të ketë arsimin e mesëm që ti të di çfarë është higjiena, çfarë janë gjithë këto. Domethënë arsimi profesional i mesëm është fantastik sepse përgatit personat për punë, ta kenë me pasion edhe ti edhe të informuam që të nëna sigurisht shqiptare. Falni Suzata. Jo, është shumë interesante sepse ju na e shpjegoni më së miri se si funksionon ky bashkëpunim. Por le të ngelemi pak tek Fationi, është ai nga projekti Aftësi për Punë që ka organizuar gjithë këtë. Fation, sa e lehtë apo e vështirë ka qenë që të gjesh biznese të tilla si ai Altinit që janë të gatshëm për të marrë nxënës si në rastin e shkollës Kolin Gjoka në Lezhë? Për të punësuar, për t'i trajnuar, dhe ndoshta në një të ardhme dhe për t'i përqenë të punësuar definitivisht? Ka qenë shumë e lehtë. Zakonisht thuhet ndryshe, fillon ndryshe historia, po ka qenë shumë e lehtë. Dhe arsyeja pse ka qenë shumë e lehtë, mendoj që ka qenë që e filluam në Lezhë. Dhe Lezha, se di, është dashni e madhe të ndrejtë, atje gjenë të ri e të reja që kanë punuar jetu përposisht në Itali dhe pastaj kanë vendosur më u kthyer dhe fillu bizneset e tyre. Dhe ne aty i varëm shpresat. Dhe ka ndihmu shumë edhe skepticizmi në fillim i Altini që hajtëm se projekti rallës që po bëhet këtu. Dhe kur të tëj një biznes si Subri Zizana dhe apo Rapsodia, apo kompani të tjera në fushën hotelerit dhe një turizmit, që të përqafonin të nisëm, ishte shumë e lehtë që bizneset e tjera të zonës të kopionin shokët e tyre edhe të fillonin bashkëpunimin me shkollën Kolin Gjoka. Pse në të tëjten, na kanë ndihmu suksesin në Lezhë që ta replikonin pastaj këtë modalitet edhe në qytetet e Shqipërisë ku ndoshta nuk ekziston fort edhe një mendësi e tillë siç hasë në Lezhë, se aprendiz. Fation, ne e kemi trajtuar këtë çështje prej javësh e javësh tani më dhe kemi jemi lidhur me qytete të ndryshme të Shqipërisë. Po me që të kemi këtu në këtë moment, para se të shkojmë tek edhe tek zoti Dëgjona edhe një herë, doja të pyesja, pse s'na bën një të shpejtë, në cilat qytete është aktive apo ka ndikuar projekti Aftësi për Punë pra? Okej, në Shkodër, në Lezhë, në Tiranë tashmë, në Elbasan jemi futur prej pak kohësh dhe po funksionon shumë mirë. Në Berat dhe në Vlorë. Janë 6 qarqe Shqipërisë ku ne në shkollat profesionale publike jemi duke promovuar këtë modelin e praktikës profesionale apo gjatë në biznese. Të kemi parë bizneset më të mira të mundshme në rajon, Bledi, sepse vetëm kështu mund të josh është të ri, që të futen këtij rrugtimi, sepse perceptimi i shoqërisë për fat keq akoma është jo normal mbi arsimin profesional. Është vërtet kjo. Shumë interesante. Të pritis që shohim në rrugë në gjykimin tim, ndër të tjera ka edhe të paqartësinë e njerëzve në mënyrën se si duhet formohen e të fuqizohen. Patjetër, patjetër. Zoti Bardhë, dhe një të fundit, në fakt ju sa orientoheni tek arsimimi i të rinjve natyrisht dhe tek duke patur parasysh dhe kërkesat që ka vetë biznesi, kërkesat që ka vetë tregu, pra për t'i paraprirë në një farë mënyrë asaj çka do të ndodhë. Interesante dhe fakti që biznesi është pjesë e bordit siç ra celti. Aq më tepër pastaj po. Faleminderit. Atëherë, ne përveç se shumicën e profileve që kemi hapur dhe i kemi shtuar vazhdimisht në këto vitet e fundit, i kemi hapur në bashkëpunim të plot me biznesin, ne jemi edhe histori suksesi në hapjen e drejtimeve të reja gjithmonë në bashkëpunim me biznesin. Dhe para 2 vitesh, me mbështetjen e plot të projektit Aftësi për Punë, jemi mbledhur tek Mrizi i Zanave me gjitha bizneset kryesore që operojnë në fushën e prodhimit të produkteve ushqimore dhe pijeve dhe nga aty morëm gjitha ato kërkesat e biznesit nëse duheshin apo nuk duheshin teknolog ushqimor të mesëm në rajonin tonë dhe na rezultoi se po t'i kishin 150 të tillë ato do të punësoheshin të nesërmen. Prandaj përgatitëm dokumentacionin, ja drejtuam Ministrisë së Linjës, Ministrisë Financave dhe Ekonomisë, ata e miratuan dhe tashme janë në vitin e dytë nxënësit e drejtimit teknologji ushqimore, të cilët pjesa më e madhe e tyre e zhvillojnë praktikën profesionale tek Mrizi i Zanave, por ne i qarkullojmë edhe në gjitha bizneset e tjera të teknologjisë ushqimore, siç janë edhe Rapsodia, Mnela, prodhimi i frutave, bagjot,
brumrat, salamrat, e tjerë. Ka shumë profesione në fakt që mund të rezultojnë, vërtet, nëse mund të ta shprehim këtë, fitim prurse, pse jo, sepse janë shemboj shumë të mirë, që të gjitha, edhe ja nga vjen pra i djathi me Boronic. Shumë faleminderit që të treve, është koha që kishim dispozicion, do kishim ndonjëherë të flisim me orë me juve. Altin faleminderit për kohën, shikoj që jemi lëvizje. Faleminderit, zotit Bardhi dhe Fationit natyrisht. Faleminderit, faleminderit.